Për momentin e lirë të lutem shumë ruaje veten kur rrugë. Kam edhe gjë. Kam si djegër nga qoftët. Ju lutem, mund vazhdoni. Në një moment të dytë do të gjej mundësinë që të cilëm një infermiere për të të bërë. Me vajza. Shiko. Ah, lumtësi jo. Si fillim, dua që të dish dhe unë që jam doktoresh bashkë me Dean, ju nënshtrova një ekzaminimi të posaçëm dhe të detajuar të doktoresh me këtë shtëpi isha unë dhe pastaj kur e pashë Ilnisën që kishte shumë potencial për të bërë ajo një doktoresh, vendosa që ta licencoja pas disa testeve të cilat ajo i kaloi me shumë sukses. Dhe unë 100 nga 100 në të gjitha rastet. Dhe jam shumë e lumtur që tashmë kemi ndërmarr një situatë serioze, duke kolaboruar njëra me tjetrën dhe ekzaminuar në një farë forme ata pacientë të cilët rrezikojnë më shumë këtë ditë. Nga gjendja mendore. Tani, ky është një shkop magjik, ti mos u shqetëso. Po pra, e ke vënë re, gjithçka fillon te flokët, po ta shohësh. Shumë vërtet Adriatik sot. Po ta shohësh, gjithçka fillon nga flokët. Më vjen keq që jeni duke qeshur doktore, që nuk duhet të përfshiheni nga komunikimi i pacientit. Po, keni shumë të drejtë, ta kërkoj ndjes. Prandaj të zgjodha që të më mbaje në vit të drejtë. Po, në vit të drejtë. Pacienti i thotë çfarë do, ti nuk di që ne jemi për... Tani, ky është një shkop magjik. Do të përmendemi pacient. Patjetër, patjetër. Ka raste kur dhe mjeku kthehet në pacient për pacient? Patjetër, në fund të historisë, ne do të bëjmë një grup të vogël të rasteve më të mira, se kartelat janë të shumta që kemi, janë gati 20 kartela. Po, se kemi 2-3 pasaj që nuk... Dhe rastet e veçanta që e përballojnë testin 100, do të na vizitojnë ne të dyave. Okej. Okej? Një rast i veçantë isha unë, për shembull, që kisha një tru të jashtëzakonshëm, sipas doktorit. Ju doni të mbasni trurin në momente? Shiko. Neve bëjmë kontrole të ndryshme duke filluar në fillim nga krah harori, pastaj kalojmë tek stomaku, nga stomaku kalojmë tek veshët edhe tek goja pra gjuha, se gjuha është shumë e rëndësishme. Ajo që është më interesante është kalojmë tek truri, pra truri që lizat. Por përveç gojës do të ndalemi sot, mendoj që është rasti për t'i ekzaminuar pak dhe gjuhën se si e ka. Mendoj se sot duhet të bëj vetëm kontrollin e gjuhës. Po, mendoj që rastit ditës së sotme ti referohemi më shumë gjuhës se sa pjesëve të tjera. Më pas, nëse ai nuk e mban dot lidhur, do të shikojmë kush nga qelizat e trurit ja doktoresh, a ka mundësi klubi të ishin të asuzit nga tu? Mos u përfshini, të lutem shumë, nuk mund ta prekësh atë as doktoreshën dhe as edhe personalet të doktoreshës. Ke ka të drejtë. Tani nga e ditë që ky nuk është një mjet për të diagnostikuar ty? Për asgjë nuk dihet. Mjetet varen. Shiko, nuk është rasti që ta lejojmë që ta egzagjeroj. Fillojmë direkt me kontrollin. Së pari kontrollin rutin e nis doktoresh Dea. A mundën të lutem? Lutem doktoresh, kjo nuk është as pak e hishme. Duke parë, jo nuk është as pak e hishme, nëse nuk jeni gati dhe përfshini me pacientin, atëherë lejoni që të t'ju zëvendësoj. Po, të lutem, më shumë kënaqësi, ky është një pacient me të cilin unë kam ndarë 2-3 momente miqësi dhe mendoj se diagnoza ime do të ishte nga veshi. Por unë shikoni pak, do të them një dy. Filloj nga syt. Do të them një dy gjëra. Jo, jo. Do ta fillojmë nga ato që lidhen me gjëra të cilat në fakt ne na bëjnë sens. Sepse veshi është shumë i rëndësishëm. Për shembull, doktoresh. Sepse ti dëgjon shumë nga veshi. Je jepi doktoresh, hopa. Kupton? Dhe duke dëgjuar, ndjen zhurmë? Këtë e ka të bllokuar dhe këtë e ka të bllokuar. Vetëm rrasin e zemrës tonë, doktoresh. Ndjen zhurmë? Përveç rrajës e zemrës time, sa ajo është... Merin, frymarrja e merit. Frymarrja e merit. Shiko, po fillon të reagoj. Nga veshi tjetër mundeni ju? Frymarrja e merit një, duhet në shkruar këto. Në fakt, pas kam qenë nga bim, qërë konstaton? Jo, në veshën e djathë të hynë dhe këti nuk dil kam fjallet. Nuk dalin, pra... Plok këto. Rinë, pra, shë se interesantë. Nuk është nga ta njërës që fjallet të hynë nga njëri vesh dhe i dalin nga veshë tjetër. I rinë në brënda, pra. Shë se interesantë. Fjallet. Pra, frymarrja e merit. Tjetër, doktoresh, a pyete nëse digjon zëra nga aty? Jo, kjo vesh për momentin është shumë i qetë. Vesh i marë. Kjo është vesh... Është i qetë. Po, është vesh që dëgjon, dhe më thënë është aktiv gjatë gjithë kohës. Është aktiv. Shumë aktiv.
Pra, kjo është një ndërveshët më dëgjues. Pikërish, prandaj dhe unë e nisa. Prandaj dhe unë e nisa me veshin. Jo më kot. Prito noku. Prandaj nisa me veshin. Shiko, t'ju bëjmë, t'ju bëjmë, t'ju bëjmë disa pyrë. Êshtë i afër me juaj? Ja, shoferi. Shoferi? Po. I lash një me pesin desh me vendet dikos. Ju lutem, zotri, nëse keni... Otaku, gjëra, ju lutem. Otaku, prit pak, prit se erdha. Në koridor është rast agresiv. Jo, pra, ju lutem. Atëherë, rast agresiv. Ju lutem, thrisni ndihmën e emergjencës. Ndihmën e shejt. A ju ka thënë ju emergjencë, po mbrapa. Forcat edhe ta heqin nga ambientet e koridorit sepse ne do të vijmë kontrollin. I paprovokuar, i paprovokuar për momentin nuk reagon fizikisht në mënyrë agresive, i paprovokuar. Më vjen keq që në formë dhe në anë zyrtare ke filluar të përfshihesh me pacientët. Këtë nuk e toleroj. Majsa pash. Doktore Shignisa. Dakor, ma jemi në momentin kur fillova ta ngacmoja fizikisht reagoj. Shikoni pak, doktoresh, janë një çuni pak këtu. Shikoni pak se çfarë ndodh në këtë pjesë. Pra, gjithçka lidhet me veshin, po, dhe me këtë që sapo thot pacienti. E dallone? Pra po ta shikoni, ai ka një... Ju lutem, zotri. Qa kema ka bërë dhe? Ju lutem, zotri, tani ju lutem, zotri. Po njeri punën ta, ta djesh. Po puna lëm, nuk puna lëm, të imë punën ta. Me ty regulat. Që e taku. O taku! Doktoresh, tani, nuk mund të trasi doktoresha o taku. Po më vjen kesh. Po më vjen kesh, këta është emri shoferit vetë. Po më vjen kesh, tani. Po përpishëm të nxjerë jashtë pavionit tonë. Ju lutem, tani, doktoresh. Shiko, dhe ky si pacient nuk është më pak agresiv sa ai që sa po shkoj. Nëse e shihni. Ky nuk është agresiv, është passive aggressive. Dakord, pasiv është në agresionin e ti, por do njëherë raset pasive janë më të rezikshme. E kupton? Shikoni diferencën, se çfarë ndodh. Nga hemisfera e djathtë të majtën. Shikoni pak. Shikoni pak. Tingullin, doktoresh. Tingullin, shikoni pak. Ule pak. Ule pak. Jo. Jo. E ndjet? Ky është një nga rastet e dëgjova, por shikoni pak dhe këtu. Jo, po unë... Afroj pak. Nuk... E pa besu e shme. Shikoni pak. Pak dhe përtushëm. Doktoresh. I lutëm pak shpeset, taku për më prejtë. Licenca si që jepët edhe merët e të rastet, ta dish. Dhe përpudhën e pa punë aty në pavion, duke ngrënë në një kosë me taku. Ju lutëm, ju lutëm. Ju lutëm. Ndjes, kërkoj ndjes, kërkoj ndjes. Ju lutëm, po tani doktoresh, atërë letja ishim licenca njëra tjetërës dhe t'i kthejemi rutinës të pacientëve. Ju lutëm, hajde tani. Fillojmë këto. Po jo, unë e kisha këtu doktoresh, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Shikoni pak. Pikërisht. Çfarë tingulli është, doktoresh? E kupton. Është ajo që kemi folur veçmas për disa nga pacientët e shtëpisë edhe një herë. Edhe një herë, hajde. Dëgjoj edhe një herë. Hajde, doktoresh. Është pikërisht. Jo, unë mendoj se për një sekondë duhet të fryj pak. Po, po. Erdi taku, erdi taku. Po taku, ama, do takohemi me onin. Hajde, vla, po nejtë edhe pak... Iga dhe unë. Se këtëm se kanë maru kurën. Shikoni, shikoni. Kash është mos e mjaftushëm për vizitën e sotme, sepse... Mendoj që duhet të shtrijeni në shtratë, ju mund të vazhdoni me të afërmin tuaj. Me taku, në thuaj. Me ta afërmi, se nuk në lejohet konfidenca te, për ne tani kemi formën zyrtare të shprehur. Ta po përmi marveshje të rej, që nuk në lejohet. Tani nuk në lejohet. Atere, ju vazhdoni, pushoni pak, ne do t'jemi në salën e emergjensës për t'ju pritur, dhe do dëshiroje që ta merë një vitën qëtë, nëse doni ta merë një ta afërmi në tuaj dhe mundet ta merë. Ju premtoj që nuk dëshirë më kur dhe jeni shumë grobë të profesion. Është agresiv pasiv. Agresiv pasiv. Është pas paf e grash. Shiko, doktore, do takohemi më vonë edhe bashkë. Agresiv pasiv, kjo nuk është etike. Me gjitha të... Doktore, shumë falë, se nuk është dhe emrë. Doktore, shumë falë, se dhe emrë, po do takohemi që i sot në darkneve. Në dark? Unë në dark kam një jetë time private, këshu që... Mund takohemi të lulisë rëba palatit. Por nuk mund të takohem, sepse kam një jetim private në darkë. Me gjitha të, nëse dëshironi...
Kjo nuk është etike. Dhe komunikimi pak i tepruar, sepse do bëni pjesëmarrje të rresh. E mund të mund të ta lëm pas dite? Sepse pra, tira pra? Jo, por ai mbase ka diçka interesante. Kur të mbarosh orarin rezultat për një pacient tjetër. Shikoj. Edhe ka vizitën time, më telefononin tek numri